Ndërsa ekipi i ABC News, i cili ka udhëtuar drejt Turqisë, tashmë ka mbërritur në Adana, një nga zonat më të goditura, më të prekura nga tërmeti. Unë do të lidhem tani live me kolegun Arlindi Saj, i cili ndodhet pikërisht në një nga zonat të prekura në mënyrën më tragjike. Përshëndetje Arlind. Përshëndes Kostana. Pas teje shohim një pirg rënojash dhe një sër ekipe është kërkim shpëtimit të cilët vijojnë kërkimet. Çfarë po ndodh konkretisht aty? Të paktën moti aty nuk është i acartë, siç është në pjesën tjetër të Turqisë. Po, kjo është më e mira nëse mund të themi në të gjithë këtë situatë dramatike për shumë qytete turke. ABC News sot ka mritur në një destinacion tjetër, ndodhemi në Adana, ku që prej mritjes në aeroport kuptohe një farë atmosfere pesimiste, një atmosfere keqe për atë se çfarë të pret kur do të futesh në qytet. Ka patur stafe, shumë pasagjer, e kuptonin lehtësisht çfarë po ndodhte me një pjesë të mirë të fluturimeve, të cilat furnizojnë tashmë autoritetet turke, të paktën në Adana, ku sot ndodhemi ne, me ndihma në ushqime, në mjete dhe në burime njerëzore gjithashtu. Një pjesë mirë e njerëzve që kemi parë në aeroport sot në Adana ishin me veshje militare dhe lehtësisht kuptohet që kanë ardhur në kontekstin e emergjencave civile. Por për të ardhur tek ajo që pyete ti pak më parë, në një nga lagjet ku ndodhemi ne, ajo që duket pas shpinës sime, është një ndërtesë sipas asaj që kam mësuar unë, rreth 12-13 kate me mbi 120 banor, siç kam mësuar në momentin kur është shembur. Po. Është një ndërtesë, një detaj që në fakt më bëri përshtypje që është shembur që me goditjen e parë, pra në tërmetin e fuqishëm të orëve të para të mëngjesit. Shumë pak njerëz ja kanë dalë, nga sa kam mësuar deri më tani. Autoritetet këtu janë mjaft strikte për të mbajtur larg të tjerët që kanë rrethuar këtë kordon sigurie që është vendosur për një arsye të cilën ne në Shqipëri për fat keq nuk është se kemi të panjohur. Godinat për rreth, nëse edhe operatori Arjan Isa mund të na ndihmojë me një panoramim, godinat për rreth janë kryesisht të larta, pra e gjithë lagja këtu është e përbërë nga pallate të lartë, mbi 8, 9 apo 10 kate. Flitet që ka një cilësi jo të mirë të ndërtimeve. Ky është një detaj që vërtet bën përshtype, por për të konfirmuar, kjo gjë thuhet nga Ajt Samsova, nga banorët këtu, për godinën që ne po shohim nëpërmjet pamjeve që është shembur. Aty ka ekipe shpëtimi turke, AFAD, agjencia që merret me mbikëqyrjen e emergjencave në Turqi, por edhe ekipet e kërkim shpëtimit që po asistojnë nga vende të tjera. Kudo në qytet ka një tregues, lehtësisht kupton që ka kaos social sepse mbizotron frika dhe askush nuk guxon tashmë të futet në banesat e tyre. Të gjitha apartamentet e rrotull shumica janë zbrazur tashmë, apo jo, nga banorët? Shumica janë të zbrazur, janë bosh, të gjithë qytetarët kanë dalë në rrugë, ne po mundohemi nëpërmjet lëvizjes të afrohemi në pjesën tjetër ku janë vendosur pjesa më e madhe e banorëve. Pra ky ku ndodheshim tani ishte një pozicion që na lejonte të përcillnim më qartë operacionin që po zhvillohet për pallatin e shembur aty në mes. Ka godina të tjera fqinje me atë pallat që është shembur, të cilat janë të krisura, ka suva të rënë në tokë, automjete të shtypura. Detajet që mund të ofrojë operatori mund të flasin më shumë. Është shumica e banorëve tashmë ndodhen në rrugë, kanë ndezur zjarre, sepse vërtet nuk është si në Stamboll ku raportuam nga një ditë më herët me reshet bore dhe erë të fortë dhe stuhi, por mbetet prapë ftohtë. A ka ende shpresë, Arlind, pas kaq kohe, kanë kaluar goxha orë dhe koha është një nga faktorët më të rëndësishëm. Por a ka ende shpresë për të mbijetuar në Rënoja në këto momente, për shembull, në Rënojat ku ti ishe vendosur pak më herët? Historia më e trishtë që mësova unë këtu ishte një zotëri rreth 60-tave që
Siç mësova, ka 11 familjar endet pa të nxjerë nga rënojat. Ishte shumë e vështirë t'i merë një prononcim, kuptohet situata emocionale dhe gjendja shpirtërore e personave cilët janë prekur dhe janë afektuar nga gjithë kjo situat. Mund të themi që shpresa vdese fundit, por gjithsesi... Ndërkohë, këto që shohim në pamje, pra, këta po banor, këta janë njerëz të cilët qëndrojnë gjithë ditën dhe gjithë natën duke pritur për të humburit, për familjarët e tyre që ndodhen në Rënoja, apo janë persona që kanë betur pas tre dhe tashmë janë vendosur këtu mënyrë provizore? Se shohë që ka kudo njerëz që presin... Së pari janë njerëz që kanë... Së pari janë njerëz që kanë frikë. Këtu edhe autoritetet thonë që duhet të respektoni kordonin e sigurisë, sepse nuk jepet garanci për godinat që janë rrethe për qarkë. E vetëmja hapsire e madhe nëse mund të themi që mund të qëndrosh larg godinave, është një treg ushqimor i cili në ditën e dieshme dhe në orët e para të ditës së sotme, është shndruar në një qytez, nëse mund të quajmë kështu, me çadrat nga Agjencia e Emergjencave Turke, AFADI. Këtu, ku ndodhemi aktualisht dhe me ndihmën e kameramanit, kuptohet qartë që është kordoni i sigurisë, ambulancat ndodhen, të paktën një gjë e mirë është që kapacitetet dhe burimet për të ardhur në ndihmë janë. Dhe, siç po thoja, e gjithë godina që shihni me një stre dhe një tend të madhe është një treg ushqimor që i ka shërbyer banorëve të zonës dhe që tashmë është shndërruar në një vendbanim të përkohshëm të tyre. Aty brenda ka çadra të cilat po shërbejnë si le të themi stacione strehimi të përkohshme për banorët. E qartë, aty janë vendosur përkohësisht banorët. Arlind, kemi ndonjë të dhënë sa janë personat e prekur nga kjo tragjedi në këtë vend, në Adana? Në Adana nuk kam një shifër zyrtare për gjithë qytetin, por mund bëjmë një krahasim. Pak orë më parë, mësova që Adana, fatmirësisht, në raport me qytetet e tjera, është më pak e prekur. Gaziantep mban në... Le të themi, mban ngarkesën më të madhe në dëme materiale, në dëmtime në njerëz dhe në humbje jete. Malatia është po ashtu një lokacion mjaft i dëmtuar, lokacioni që vizitoi presidenti Erdogan së fundmi është po ashtu një lokacion mjaft i dëmtuar, pra Adana fatmirësisht ka numëron diku tek 10 godina të shembura, por që në raport me lokacionet e tjera, pra nëse do të imagjinojmë hartën në këto momente, ndodhej në skaj të epiqendrës ku ka qenë tërmeti, pra në Gaziantep dhe kufirin me Sirin. E shohim bashkë këtë moment, me sa duket është momenti kur shpërndahet edhe ushqimi. Po bëhen gati, pra banorët të cilët kanë mbetur pas tre janë prekur nga tërmeti. Tashmë po vjen është ora e drekës, koha e drekës dhe shpërndahet ushqimi. Ky është edhe kampi ngritur përkohësisht për strehimin e banorëve të mbetur pa shtëpi. Arlind, nuk di ke diçka tjetër për të shtuar, ndonjë informacion tjetër përpara se ta mbyllim këtë lidhje së bashku, po? Ka angazhim të organizatave humanitare, të shoqatave që asistojnë në rastet të tilla, si që më mësuar edhe herë të tjera të shohim, të cilat vinë në ndim kërësisht me ushqim apo me ndimën e leht mjekësore banorve të cilët kanë nevoj, por ka dhe solidaritet. Vet njerëzit janë të angazhuar në Adana dhe në qytetet që janë dëmtuar nga tërmeti, ka një angazhim qytetar, pra shumë turq, kanë udhëtuar drejt lokacioneve të cilat janë dëmtuar nga tërmeti për të dhënë ndihmën e tyre. Kanë udhëtuar në mënyrë vullnetare. Arlind, ke mundësin, nuk e di, është momenti i dur apo jo, po a ke mundësin të afrohesh tek ndonjëri nga banorët e zonës për ta pyetur lidhur me përjetimin e tyre, ose qoftë edhe vullnetarët cilët, si që pëthoje, kanë udhëtuar nga vëndet të tjera të Turqisë për të ardhur në ndihmë bashkombasve tyre? Është disi e vështirë për shkak të gjuhës, shumë kontakte që kam munduar të bëj, është e vështirë për shkak të komunikimit, kërësisht janë njerëz që më ka rastisur që nuk e flasin anglishtën, për gjithësësi
Does hello? Do you speak English? Does any one of you? How many members are in your family? Pra sta pjestar jeni 10 pjestar. You live 10 pjestar në familje? No. But around the corner. İleride oturuyoruz. İleride evimiz de burada değiliz biz. Nuk e kom shpinë. Kemi një kemi disa shqiptarë që mund të na ndihmojnë, flasin dhe turqishtën. Kanë dalë të gjithë banorët nga banesat? Bütün herkes çıkabildi mi evlerinden diyor. Evlerden bizimkiler çıktı ama Tornit Kandol başka mahalleye gittik. Çetir Laç kemiş kurbalı. Evet, kim biz de burada kaldı? Jdok tükenmeyi de jdok kanşkul. Sadut Rey. Ne kadar kalacaksınız diyor. Ne kadar kişi belli, şu an burada 11 kişi var. Nimzet vet, nimzet personel. Evet. Bu diye çakalı. Getirin gjatë në çadra. Nuk diye, nuk diye. Çatkan shtetit. E, ju kanë thënë autoritetet, diçka është... Ne kadar kalınacağımı soruyor, ben de diyorum ki... Kalınacağı hakkında fikrimiz yok. Nuk edeyim bir... Olaylar düzenene kadar. Nuk edeyim sakem ona et, ku. Shteti çatot. Ata profesyonel çatkan, çatok yeme bu. Familiyarda tüyü fırfat Sizin ailenizde herhangi bir... Bizim ailemizde yok. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama binalar zarar gördü. Hatta kredi... Dertini satkan pa o zarar. Eçart, faleminderit. Thank you. Thank you. Kjo është situata, ka shumë familje që fatmirësisht nuk janë dëmtuar, Kostana. Por, shumica atyre që presin një lajmë dhe që ndjekin operacionin që kishim ne në sfond, me kureshtje janë afër, janë pranë kordonit të sigurisë të vendosur nga autoritetet. Ne po ofrojmë disa pamje, në fakt jemi futur mes për mes çadrave të strehimit, të siguruar nga FAD, Agjencia e Emergjencave Turke, për të krijuar dhe një ide se çfarë përjetimi kanë banorët këtu dhe si është ndërtuar tashmë një ditë me realitetin e ri. Është çështje frike, është çështje frike për te udhëzimeve që autoritetet mund t'japin. Tu duket qartë që shumë ndërtesa përreth janë të dëmtuara dhe kjo krijon atë frikën dhe ankthin e kuptueshëm që asgjë nuk jep më tashmë garanci. Ne ndërkohë kemi ndryuar një pozicion për të krijuar idenë e asaj se çfarë ka shkaktuar ndërtesa që po shihnim pak më herët ku po zhvillohet dhe operacioni i kërkim shpëtimit. Ka ardhur shembja që në goditjen e parë të fortë, të orëve të para të mëngjesit, dhe të gjithë rënojat mbetjet inerte kanë ardhur në drejtim të kësaj godine ku është përshtatur tani për strehimin e banorëve. Këtu pranë meje ndodhet një pjesë e gërmadhave e cila sipas inercisë që ka marrë është futur në brendësi të këtij tregu ku tashmë ndodhen çadrat e strehimit. Është një gjendje emocionalisht e vështirë në fakt për të përshkruar. Është një krizë humanitare, ka kaos, ka frikë, por ndërkohë një pjesë e tyre kanë dhe shpresën që diçka do të visi lajmi mirë nga operacioni që ne po shojmë në këto momente. Po, i shojmë pak i fokusëm nga afër. Nuk e di më duhet të saksoj, por ka një lëvizje të automjeteve që japin ndihmën e parë të emergjencave. Më duhet kuptoj qartë nëse ka diçka nga operacioni, pra një zhvillim aty. Nëse ndoshta po. Kur nëse është gjetur dikush apo po ju mund të lëvizni me kamerën edhe të shkoni nga afër për ta parë në këtë moment. Besoj, mund të lëvizni aty diku. Ndërkohë ne shohim bashkë pamjen që vijnë drejt për së drejti nga Adana, një nga zonat e prekura nga tërmeti. Këto janë një pjesë e rënojave të njërës prej godinave të shëmbura nga goditja e parë, nga tërmeti i parë, i cili ka rënë në orët e parë të mëngjesit të ditës së hënë. Ndërsa ky është një treg ushqimor i kthyer tashmë në një zonë strehimi për banorët, të cilët kanë mbetur të pastre, por edhe banor të pallateve të tjera përreth, pallate tashmë të dëmtuara, ende të pashpallura, të pavanuara, por që shteti turk dhe autoritetet nuk kanë dhënë një garanci
për to. Arlindi Sa dhe Ariani Sa ndodhen operatori dhe gazetari ABC News, ndodhen pikërisht këtu, po shkojnë tashmë me kamerën e tyre me pamje live për tu afruar pranë ekipeve të kërkim shpëtimit për të parë se çfarë po ndodh, duke qenë se ka sinjale se një ngjarje po shënohet aty. Shohim këto rënoja të cilat pas shëmbjes së pallatit kanë hyrë në zonën e tregut dhe kjo është pamja gazetari ynë i ABC News mbi rënoja të pallatit. Nëse më dëgjon, po të dëgjoj, po dëgjoj shumë mirë. Më thuaj. Nuk ka një lajm, po? Nuk ka një lajm për atë që dyshuam në fakt pak më herët. Ka një angazhim për të zhvendosur një pjesë të inerteve. Autoritetet me cilat oficerin të cilin e pyeta aty më sipër. Jo, më konfirmoi që nuk është gjetur dikush. Dakor. Pra, nuk ka një lajm për gjetjen e një banori që mund të jetë në ngërmada. E qarqojmë këtë pamje të fokusuar se si ka rënë pra një nga pallatet 12 katësh në këtë zonë të qytetit Adanas, një zonë kjo e prekur, ndërsa këto pamje që shohim bashkë tani në këto momente të drejtë për drejta janë banor, njerëz të cilët presin lajme për të afërmit e tyre që mund të jenë ende në rënoja, ose njerëz të cilët tashmë janë të pastre, të vendosur në këtë kamp të ngritur nga emergjenca turke në këto çadra. Një treg dikur ushqimor tashmë i kthyer në një strehimore të hapur gjigande. Dhe këto janë edhe ndihmat. Të paktën në Adana Arlind kanë arritur të vinë ndihmat favorizuar edhe nga moti i mirë që është aty. Ndërkohë këto janë momentet e shpërndarjes së ndihmave ku merret ushqimi po në rang ndërkombëtar Kostana po? Di që ka më shumë se 24 shtete që kanë dhënë asistencën e tyre. Ne në aeroport sot pam po? Edhe ndihma dhe militar me uniformën dhe flamurin meksikan, pra ka një angazhim të niveleve të larta për të gjithë këtë ngjarje. Besoj si detaj është shuar shumë lehtë që këtu ka dhe dru të prerë. Pra, gjithë kohës, edhe dje, edhe sot, flitet që temperaturat e vështirësojnë të gjithë situatën, mbi të gjitha operacionin e kërkim shpëtimit. Pra, edhe dikush që mund të me shpresë të ketë mbetur gjallë, por që qëndron në rënoja, mund të jetë i rrezikuar nga temperaturat e ulta. Në Adana, gjatë ditës ka një temperaturë më të pranueshme, duke qenë se jemi në dimër, por që gjithsesi temperaturat shkojnë dhe 10 gradë edhe 11 gradë. Por në aspektin social është e vështirë ti bësh ballë gjithë situatës dhe mbi të gjitha personat që mund të jenë ende në rënoja kanë një faktor risku të shtuar, pra duke qenë se me ardhjën e mbrëmjes ulën dhe temperaturat. Por edhe këtu në Adana, ekipet e kërkim shpëtimit punojnë pa pushim apo jo Arlind? Kërkohet në rënoja pa pushim, nuk ka një moment që të ndaloj puna. Që nga momenti nga kur kemi mbritur ne, askush nuk është larguar nga aty. Kam një eksperiencë nga ajo që ka ndodhur në Shqipëri në vitin 2019. Po? Ka një protokoll të ekipeve të kërkim shpëtimit të cilat ndrohen. Pra, një ekip që ndron rezervë, nëse mund të themi këtë, dhe në momentin që plotësohet një farë orari, apo një krijohet një farë lodhje tek ata që janë duke zhvilluar operacionin, bëhet një ndrim. Ekipet e kërkim shpëtimit funksionojnë me kapiten, është një zyrtar, po e cilësoj kështu, që jep urdhra nëpërmjet shenjave, pra kanë kodet e tyre të cilat në kuptojnë veprime apo atë se çfarë duhet bëjnë në lidhje me një situatë apo një dyshim momental që mund të kenë oficerët dhe operacionalët e kërkim shpëtimit në momentet të caktuara. E shohim edhe një herë. Unë shuaj mbi 20 persona të cilët janë angazhuar tek pallati për cilin po flasim, që është shembur.
E shem dhe njërë operacionin e kërkimit me vinqa, me njësër njërëzish të specializuar për kërkimet cilët janë vendosur mbi pirgun e rënojave të këti palatit 12 katësh, i cili është shëmbur që në goditjen e parë, krati që ndrojnë palatet të tjerë të lartë të dëmtuar, si të shijet edhe nga pamje që sjell operatori jon Arjan Isa, ka palatet të dëmtuar të cilat Arlin të lutem a konfirmo, konsiderohen të rrezikshme, apo jo? Si godina aty pran. Konsiderohen të rrezikshme, konsiderohen të rrezikshme dhe kjo i ka çuar autoritetet të shkojnë tek një këshill për banorët e zonave. Qëndroni larg perimetrit sigurisë, sepse shumë lehtë këtu shquhet që të gjithë pjesa më e madhe, po themi e godinave, kanë çarje, kanë krisje dhe me një vëritim dhe analizë momentale që mund të kenë bërë autoritetet, është e nevojshme që banorët e para të mos qëndrojnë brenda banesave dhe e dyta të kenë një farë largësie nga vendi ku po zhvillohet operacioni, por edhe i godinave të tjera. Është një zonë mjaft e ngjeshur, pra godinat nga tjetra, godina nga tjetra ka një afërsi relativisht të ulët. Është e gjithë lagja e ndërtuar në këtë mënyrë, pra ky stil ndërtimi kuptohet që është në gjithë këtë pelg dhe si të shpërcollëm tek pamjet, të paktën banorët nuk kanë pritur udhëzimin e autoriteteve, por vetë kanë dalë jashtë banesave, sepse është e kuptueshme dhe frika në rast të një pas lëkundje tjetër e cila nuk është e parashikueshme në madhësinë dhe forcën e saj. Po ndërkohë që kur ju keni arritur në Adana, ka patur pas lëkundje të tjera apo situata tashmë duket më e qetësuar? Pra pas gati dy ditësh le të themi që sot nga momenti kur ne kemi mbërritur në Adana nuk kemi ndier lëkundje, por pas lëkundjet në të gjithë pjesën qendrore dhe lindore të Turqisë kanë vijuar. Zona ku vijojnë pas lëkundjet dhe i fundit me cilin ka marrë informacion nga faqet cilat raportojnë zhvillimet sismike dhe aktivitetin sismik, ishte mjaft i madh, i konsiderueshëm rreth magnitudës 5. Këto janë tërmetet cilat i kanë mbajtur dhe mbajnë autoritetet të ingranuara dhe të angazhuara për faktin që në momentin që dy goditje të mëdha të parat, 7.7 dhe 7.5, kanë dëmtuar shumë ndërtesa, shumë godina, pas lëkundit të tjera të një niveli relativisht të lartë, si që janë 4.5, 4.6, madje edhe 4.9, apo 5, konsiderohen po prapë të mëdha dhe në një normalitet ku nuk e godina të dëmtuara. Kjo shton riskun që të ketë shembje të tjera në vijim, kështu që ka një plan masash për të mbajtur të paktën përkohësisht banorët larg ndërtesave, duke marrë parasysh dhe faktin që tashmë janë të dëmtuara. Pra duhet bëhet një ekzaminim më i thelluar për të kuptuar si janë dëmtuar dhe sa janë dëmtuar banesat, por momenti kërkon diçka tjetër, kërkon që tani t'jenë të angazhuar autoritetet me operacionet e kërkim shpëtimit. Për fatë mirë të gjithë qytetarët këtu me Sasho janë përgjigjur udhëzimeve të autoriteteve dhe mbetet për të shpresuar që të ketë lajme sa më të mira nga operacionet e kërkim shpëtimit, por me sa po shohim, bilanci është pesimist. Ti pak më herët e përmende që ka kaluar shifrën e 11.000 jetëve të humbura deri tani në të gjithë lokacionet që janë goditur nga tërmeti, po ndërkohë edhe organizatat humanitare dhe autoritetet që janë angazhuar në terren me operacionet e kërkim shpëtimit kanë po këtë pesimizëm për cilin po flisja më herët. Dikush fliste për 20.000 jetë humbura në për llogaritjet, për parashikimet që kanë bërë, fatkeqësisht duke parë ritmin me cilin po azhurnojnë shifrat, nuk është i pamundur për t'u arritur. Pra në më pak se 48 orë janë konfirmuar mbi 11.000 jetë humbura. Qojmë se çfarë do të ndodhë, por që ne do t'jemi aty për të sjell pamjet të ditëve të këqija, ditëve të errëta që po kalon Turqia në shumë qytete në pjesën juglindore të saj, dhe për të përcjell informacione të cilat vlejnë.
Arlin, të falenderoj për pamjet, për shkrimin, uroj punë të mbarë dhe do të dëgjojmë përsëri bashkë në të tjera lidhje për çdo informacion të fundit që do të vi. Faleminderit.